Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Në kulmin e fushatës elektorale në Maqedoninë e Veriut krerët më të lartë të shumicës qeverisë në Shqipëri nderuan figurën e kryetarit të BDI-s Ali Ahmeti duke i dhënë titullin qytetar nderi i Tiranës. Do doja që të ftoja mikun e nderit, qytetarin më të ri Tiranës, patriotin e madh, kryetarin ton Ali Ahmeti për të bërë akordin. I pranishëm në ceremoni, kryeministri Edi Rama vlerësoi rolin e Ali Ahmetit duke nënvizuar se pa të shqiptarët nuk do të ishin në ditët më të mira në Maqedoninë e Veriut. Vetëm Ali Ahmeti mund të më kthente këtu sot. Dhe edhe pse Ali Ahmeti nuk u shurur kur në një karrige zyre përveç atij kolltuku të vjetër të selis partisë tij, s'ka dyshim se i takojnë atij në radhë parë sulmet dhe kritikat jashtë rreshtave të partisë së shumicës shqiptare që ai udhëheq. Por ka një gjë që nuk e luan dot as topi kur themi ne shqiptarët, cila është se historia do ta thotë me zë dhe më të fortë se sa kushdo sot, dhe që është se atë që ka bërë Ali Ahmeti me pushtetin për përparimin e drejtave të shqiptarëve në shtetin fqinj, për afirmimin e tyre si qytetarë të barabartë të Republikës Maqedonisë së Veriut dhe për ngritjen lartë të shqiptarëve në sy të krejt botës, të gjithë ne tjerët nuk mund ta diskutojmë. Ndërsa për kryebashkiakun Erjon Veliaj, Ahmeti është modeli një politikani dhe aktivisti të vërtetë. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, pas vlerësimit që mori nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, falenderoi për mbështetjen e dhënë nga Tirana zyrtare në drejtim të përmirësimit të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Me këtë rast Ahmeti kujtoi dhe rrugtimin e ndjekur për barazi mes qytetarëve në Maqedoni. Kemi edhe shumë punë për të bërë. Unë do doja të falenderoj nga zemra për mbështetjen, për krahjen që ne na ka dhënë shteti shqiptar. Andaj me 3.000 mbetje mortore që i kam në vendlindjen time pranë nonës shqiptare, se ata për këtë flamur janë vra, për atë gjuhë janë vra, dhe ju më kënë nëru mu, ju falenderit shumë. Përpjekja për ndikim e kryeministrit Kosovës Albin Kurti në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut nuk ka mbetur pa kritikat e kryetarit Aliancës për Shqiptarët Ziadin Sela. Në intervistë në Pressing të shtazë, Ziadin Sela e vlerësoi dhe njerë si sjellje të gabuar dhe jo korekte qëndrimin e shefit i qeverisë në Prishtinë, traditur për krah opozitës shqiptare. Megjithatë, sipas tij, ndikimi i Kurtit nuk pati rezultat. Mendoj që Albini është munduar të ndikojë, por u pa, tha Sela. Ai foli dhe për kushtëzimet që duhet të shoqërojnë krijimin e kabinetit të ri qeveritar si pjesë e frontit evropian. Unë paktën kam qenë i qartë dhe besoj edhe ky është qëndrimi edhe i frontit. Në këto zgjedhje kemi hyrë në koalicion edhe nuk mund të dalë dhe të themë cili është qëndrimi dhe që do tjetë. Kur jam pyetur me cilë duhet bëhet qeveria, kam thëmë fillimisht ndryshimet kushtetuese pas taj qeveria. Ndërsa kryetari alternativës, pjesë e opozitës, Afrim Gashi zgjodhi kufirin mes Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut për të dhënë mesazhin e radhës politik. Ai kritikoi majorancën se nuk është duke respektuar marrëveshjen ratifikuar në kuvend për integrimin e kufirit mes dy vendeve. Sipas kryetarit alternativës BDI bashkë me Vučićin kanë integruar kufirin me Serbinë, por jo dhe atë të Kosovës e Shqipërisë. Siç e shihni, BDI-ja ende nuk e implementon këtë marrëveshje dhe vazhdon të maltretojë qytetarët e të dyja vendeve. Ne jemi të bindur se për 6 muaj të qeverisjes tonë, ne do ta implementojmë këtë marrëveshje dhe do të ketë vetëm një pikë të kontrollit në këtë vend. Sepse për ne, raportet dhe lidhja me Kosovën e Shqipërinë është ndër prioritetet tona më të larta. Kandidati për presidente nga VMRO DPMNE, Gordana Siljanovska-Davkova, premton se nëse zgjidhet për presidente, do të respektoj emrin kushtetues Republika e Maqedonisë së Veriut, por nuk do ta përdor atë. Ajo paralajmëroi se drejta e vetëvendosjes është e drejtë personale. Kandidatja për kreun e ardhshëm të shtetit deklaroi se do të përdor vetëm emrin Maqedonia. Unë do të them Maqedonia, Maqedonas dhe e Maqedonisë. Republika e Maqedonisë së Veriut le të qëndrojë përpara meje. Megjithatë, për mua, kjo çështje asnjëherë nuk do të jetë mbyllur. Askush nuk do të mund të më thotë se çka të përdor. Kjo është sokratike, tha Siljanovska, kandidatja për presidente nga opozita maqedonase.
Republika e Maqedonisë së Veriut qëndron në listën e vendeve me kosto më të ulët të jetesës në nivel evropian, në kategorinë e vendeve me shpenzime të ulta të jetesës, tregojnë të dhënat e organizatës amerikane World Population Review. Kjo organizatë ka publikuar një listë e vendeve europiane sipas kostos të jetesës të renditur nga më të shtrenjta tek më të lirat. Listat për mbledhjen e të dhënave për popullsinë dhe demografinë globale përfshin 41 vende europiane. Sipas kësaj për llogaritje, vendet më të shtrenjta për të jetuar janë Zvicra dhe Islanda. Vendi me koston më të ulët të jetesës është Bielorusia. Pak më lart janë dy vendet ndërluftuese, Ukraina dhe Rusia, të ndjekura nga Maqedonia dhe Moldavia. Bulgaria rënditet 36-ta, duke bërë atë anëtarin më të lirë dhe më të varfër të Bashkimit Evropian. Në vendin e 35 është Rumania, ndërsa Serbia në vendin e 34. Nga vendet e rajonit, Slovenia është më e shtrenjta. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit përplasi në sallën e Kuvendit Kosovës përfaqësuesit e qeverisë dhe të opozitës. Pas interpelancës së thirrur nga pakica parlamentare, ministri i Financave, Punës dhe Transfereve kujtoi se fjala korrupsion në këtë raport është përmendur 12 herë, ndërsa në vitin 2019 24 herë. Për Ekuran Muratin, kjo tregon se ka përgjysmim të korrupsionit me këtë qeveri. Pra në vitin 2023, fjala korrupsion në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit përmendet 12 herë. Në vitin 2019 ka qenë 24 herë përmendur. Do më thonë, si pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, nëse shikojmë në suaza kuantitative, ka përgjysmim së paku. Dhe ne mirë presim këtë vlerësim, pra që së paku është dërsuar se ka përgjysmim të korupcionit. Kritikat Ministri i Financave i Kosovës i kishte për organizatat e shoqërisë civile dhe për media që si pas ti kanë dhe raportimet pa vërteta. Nëse hymë edhe në cilësi pastaj dhe analizojmë fjalët dhe fjalit se çka është shkruar aty, e shohim që në disa raste edhe vetë raportusi ose kushdo që ka hartu raportin, kushdo që ka marrë pjesë në hartim të raportit, ka ra prej edhe dezinformatave të medjave të cilat pra ende janë pjesë e gardës së vjetër e madje edhe disa shoqërive, organizatave të shoqërisë civile që maskohen si të tilla, por në fakt janë përfaqësues apo zgjatime të gardës së vjetër. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, kujtoi ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve Ekuran Murati se pesë ministra të qeverisë së tij janë nën korrupsion dhe këto gjetje sipas tij janë bërë pjesë e raportit. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës u radhit në krahun e kritikave ndaj qeverisë. Deputeti i LDK-s Armand Zemaj e kujtoi se gjetjet e raportit Departamentit Amerikan të Shtetit janë adresuar disa herë nga LDK-ja, ndonse nuk janë marrë asnjëherë për bazë. Tani me vulën e SBA-ve jeni hajna të certifikuar, sepse qeveria juaj, pra qeveria që erdhi në pushtet për ta luftuar korrupsionin, po emërtohet korrupsion serioz qeveritar. Kjo nuk mund të ishte ndryshe, kur vjedhni në buk e grur të rezerva shtetërore, e kur kapeni në flagrancë i ikni përgjegjësisë, deklaroi deputeti i LDK-s Armand Zemaj. Raportuese për pranimin e Kosovës në Këshillin e Europës, Dora Bakojanes kritikon antarët e Këshillit e Europës për numrin e kërkesave të parashtruara ndaj Kosovës para antarësimit të saj. Komentet e deputetes greke janë publikuar në një shkrim të European Western Balkans. Për të arritur një opinion pozitiv, u deshën 300 ditë misione në Prishtinë, Mitrovicë së Veriut dhe Bruksel, një ekip avokatësh të specializuar dhe 10 takime me qeveritarët, ambasadorët, kryetarët serb, përfaqësues të Kishës Ortodokse Serbe OJC dhe organizata ndërkombëtare, deklaroi Dora Bakojanes. Pas marrjes së 2/3 të votave në asamblen parlamentare, raporti Bakojanes shkon tek Këshilli i Ministrave, takim i cili do të mbahet me 16 dhe 17 maj të këtij viti. Prishtina zyrtare vijon lobimin për përmbylljen e procesit të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Zëvendës kryeministri dhe ministri e punëve të jashtme diasporës Donika Gërvalla në prag të takimit të ministrave të BE-s me ministrat e shteteve që kanë një perspektivë të antarësimit në BE, pra të Ballkanit Perëndimor, Turqisë, Ukrainës, Gjorgjisë dhe Moldavisë, pati një takim me ministrin e çështjeve europiane të Finlandës, Anders Adlercreutz. Duke vlerësuar gjendjen e të drejtave të njeriut dhe atyre të komuniteteve jo shumicë, Gërvalla shprehu mirënjohjen e saj për mbështetjen e vazhdueshme të Finlandës tuaj në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bën sërish thirrje Bashkimit Evropian që të jejë sanksionet ndaj saj. Shefi i qeverisë vlerësoi këto masa në kundërshtim me përpjekjet të BE-s për ta integruar rajonin. Gjithashtu masat që janë në fuqi ndaj Kosovës bien dashme përpjekjet e rajonit për integrim të përshpejtuar në Bashkimin Evropian, sidomos me planin e rritjes e me qëllimet e tij. Në anën tjetër, po vazhdojmë përpjekjet tona që të hapim më tepër mundësi në kuadër dialogut për reformën e Bashkimit Evropian,
Në këtë kontekst, ne kemi përmbushur të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian për heqjen e masave kufizuese dhe këto masa duhet të largohen. Në mbledhjen e 6 të Këshillit të Ministrave për Integrimin Evropian, ku është diskutuar për përgatitjet e vendit në kuadër të planit të rritjes së BE-s për Ballkanin Perëndimor, si dhe për reformat kyçe të programit kombëtar për Integrimin Evropian, shefi ekzekutivit deklaroi se Kosova zbatoi mbi 70% të reformave që janë planifikuar me Komisionin Evropian. Bota. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken shprehu vendosmërinë për arritjen e armëpushimit midis Izraelit dhe Hamasit që të përfshijë lirimin e pengjeve që Hamasi mban në Gazë, dhe se e vetmja pengesë për ta realizuar këtë është Hamasi. Në një takim me presidentin izraelit Isaac Herzog në Tel Aviv, sekretari Blinken tha se është koha tani për të vepruar lidhur me propozimin për armëpushim. Blinken u takua gjithashtu me kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu, të cilit i bëri thirrje për të mundësuar dërgimin e më shumë ndihmave në Gaza. Diplomati i lartë amerikan i bëri vazhdimisht thirrje Hamasit të pranojë propozimin e armëpushimit gjatë udhëtimit të tij të fundit në rajon, që përfshinte edhe ndalesën e Arabinë Saudite dhe Jordani. Edhe presidenti izraelit tha se kthimi i pengjeve të mbajtura nga Hamasi është dhe duhet të jetë përparësia kryesore e komunitetit ndërkombëtar. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i tha sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken se ai nuk do të pranojë një marrëveshje që përfshin përfundimin e luftës në rripin e Gazës. Sipas zyrtarëve të lartë amerikan dhe izraelit, Netanyahu tha në takimin me Blinken se nëse Hamasi këmbgul për të dhënë fund luftës, marrëveshja nuk do të pranojë. Ai gjithashtu theksoi se pushtimi i qytetit Rafah në jug të rripit të Gazës do të ndodhë dhe se operacioni nuk varet nga asgjë, sipas Times of Israel. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.